Roma dhe mirë se keni ardhur këtu në studion e televizionit Apollon. Kemi folur po nga kjo studio dhe herë të tjera për mundësitë dhe resurset që ofron sot qarku i Fierit, sidomos për resurset turistike. Pikërisht për të diskutuar për këtë, sa janë shfrytëzuar dhe sa do të shfrytëzohen këto resurse, unë kam një panel profesorësh të nderuar, pa humbur kohë do doja t'i prezantoja për ju. Është pikërisht zoti Perikli Qiriazi, profesor doktor, përshëndetje, mirë se keni ardhur. Profesor doktor Skënder Sala, përshëndetje dhe mirë se keni ardhur. Kam gjithashtu të ftuarin e tretë, është zoti Dimitër Doka, sërish profesor doktor. Pra më nderoni, është gjithashtu dhe Rezarta Hoxhallari, koordinatore e një projekti të cilin ne kemi lançuar dhe kohë më parë. Përshëndetje. Përshëndetje. Zonja Hoxhallari, le ta nisim nga ju për t'i bërë një rifreskim, le të themi, këtij projekti, ku konsiston si i tillë dhe në çfarë faze jemi aktualisht. Atëherë, për gjithë ata që nuk na kanë ndjekur në edicionin e parë, projekti është një projekt i financuar nga Bashkia Fier në udhëheqjen e profesoratit të Universitetit të Tiranës në Departamentin e Gjeografisë, menaxhimi i resurseve turistike të qarkut të Fierit, ose më saktë menaxhimi i trashëgimisë natyrore të qarkut të Fierit. Kemi ecur në disa faza me projektin, janë bërë disa leksione në disa shkolla të rrethit të Fierit edhe të Lushnjës, pothuajse të shtrira në gjithë qarkun. Do të vazhdojmë në javën në vazhdim me disa leksione tjera në Mallakastër, janë bërë fletpalosje, janë duke u bërë postera për të shpërndarë në shkolla dhe në gjitha institucionet e tjera, edhe në opinionin publik, në mënyrë që të bëhen të njohura vlerat e resurseve natyrore të qarkut të Fierit. Dhe pastaj do të kalojmë përpos kësaj dhe jemi edhe në emisionin e 2 televiziv për të bërë me dije opinionin publik për çfarë ofron qarku i Fierit nga trashëgimia natyrore, për të kaluar më pas në një monografi dhe një album. Pra, aktualisht në çfarë faze jemi, jo vetëm për sa i përket anës teorike, por në praktik. Pra, çfarë po implementohet më konkretisht, le të themi, për qarkun e Fierit? Nuk e di, ndoshta pas zonjushës Hoxhallari, zoti Qiriazi, profesor, juve në mos gaboj keni prekur nga afër zonën e Semanit, apo jo, Bregdetin e Semanit? Më kam bide. E tha dhe zonjusha që ky projekt është shumë planësh, synon të sensibilizoj opinionin e përgjithshëm për vlerat e jashtëzakonshme që kanë monumente natyrore në përgjithësi, sitet e trashëgimisë natyrore të pasur për rrethin e Fierit. Dhe në përgjithësi për qarkun e Fierit. Ne po ecim me këtë projekt dhe unë shfrytëzoj rastin të falenderoj rreth parë kryetarin e bashkisë të qytetit të Fierit për ndihmën e pakullësyrë që na ka dhënë deri në frymëzimin për shumë probleme për të cilat ne kemi pasur shumë nevojë. Dhe shpreh dhe bindjen e kolegëve të tjerë që ky projekt po ecën mjaft të mirë. Dhe do të konkretizohet me produkte konkrete, do të jetë një hartë e monumenteve të natyrës për gjithë qarkun e Fierit, do të jenë botime, cilat do t'i shërbejnë të gjitha atyre që do të dëshirojnë të vlerësojnë dhe të shfrytëzojnë në aspektin turistik sitet e shumta të trashëgimisë natyrore të qarkut të Fierit. Dhe në njëjtën kohë, ne jemi duke parë mundësinë për të evidentuar vlerat e reja dhe për të ndjekur pastaj rrugën ligjore i përcaktuar ligji i zonave të mbrojtura për t'i shpallur këto vlerat e reja sitet të trashëgimisë sonë natyrore të qarkut të Fierit. Kjo do të pasuronte më tej vlerësimin e trashëgimisë natyrore të qarkut të Fierit. Ju më pyetët për zonën e Semanit. Unë kam pasur fatin bashkë me profesor Skënderin të punojmë për një projekt që për fat keq do të cënoj vlerat e shumta që ka pikërisht zona e Semanit, nëse do të realizohet ashtu siç ishte parashikuar. Është fjala për ligatinat e Kërnicës, cilat ndodhen midis kanalit të madh Kullus të Hoxharës dhe vijës së Ngjales.
gjithë pjesa bregdetare përbëhet nga ligatina. Nëse do të më lejoni, unë do desha të theksonja vlerën e jashtëzakonshme që kanë ligatinat. Dikur në shekullin gjysmën e parë të shekullit të kaluar deri në vitet 70, ligatinat konsideroheshin si një fatkeqësi për atë vend që i kishte. Dhe shumë vende të botës u synua që të thaheshin ligatinat, të bonifikoheshin ligatinat dhe të ktheheshin në tokat punueshme. Dhe vlerësimi në këtë kohë lidhej më shumë me sëmundjen e malarjes, e cila transmetohet nga njëri person tek personi tjetër përmjet mushkonjave. Mushkonjat kanë një cikël të jetës së tyre që e kalojnë në urat e ndenjura, pikërisht në ligatinat. Por shpikja, dalja e medikamentit kundër malarjes, që e zhduku në gjitha vendet e zhvilluara, nëse ka mbetur në një vend pa mbetur nga Afrika diku malarja, po ajo është zhdukur faktikisht. Nxori në plan që ligatina të rivlerësohet. Dhe u pa nga studimet e kryera në shumë vende të botës, nga grupe studiushës, që ligatinat kanë shumë vlera shumë më të mëdha se sa vlerat që mund të merreshin nga ajo tokë do përfitoheshin nga bonifikimi, nga tharja e këtyre ligatinave. Dhe janë përcaktuar dhe në mënyrë të koncentruar mund të thosha që pikërisht këto ligatina aktualisht vlerësohen si një shans i madh për atë vend që i ka. Sepse ligatinat konsiderohen si supermarketet e ekonomisë. Ndoshta do të vi rasti që ta theksoj cilat janë vlerat në këtë aspekt. Vlera e ligatina është e jashtëzakonshme edhe në aspektin ekologjik. Shumë studiosi i konsiderojnë ligatinat si veshkat të natyrës, sepse në to hyn uji i ndotur dhe në del prej tyre uji i pastër. Pra, ndihmojnë në problemin e madh që ka sot bota, që ka në vendet e ndryshme të botës, natyrisht këtë probleme kemi edhe ne, që lidhet me çdo të bëhet me ujërat e ndotura. Dhe është një shans i madh, një mundësi e madhe që ligatinat ndihmojnë në pastrimin e ujërave të ndotura. Në të njëjtën kohë, ligatinat kanë një biodiversitet të jashtëzakonshëm. Ekologët i vlerësojnë në veçantë për gjallësat e shumta, për zinxhirin e plotë të gjallësa që formojnë sistemin zinxhirin ushqimor dhe i ruajnë me fanatisëm. Pikërisht për këtë arsye, në Ramsar të Tiranit është shkruar një ligj ndërkombëtar, një konvent ndërkombëtar, që i merr në mbrojtje pikërisht ligatinat. Pra, aktualisht ligatinat nuk konsiderohen një fatkeqësi, por një shans i madh për atë vend që i ka. Dhe ne kemi rastin në vendin tonë, natyrisht tek ne pati ndryrje tepër brutale, siç ishte Tërbuhi që u tha komplet, siç ishte Maliki që u tha komplet, Hoxhara në qarkun e Fierit, në rrethën e Fierit. Natyrisht prej tyre u përfituan tokat prej të cilave është prodhuar dhe jo pak prodhime bujqësore, por në të njëjtën kohë kjo ndryrje kaq brutale zhduku shumë vlera që lidheshin pikërisht me ligatinat. Mund të ishte menduar që një pjesë të lihesin për të ruajtur ato ekosisteme që kanë ekzistuar më përpara për të pasur edhe brezyn, po dhe brezat që do të vinë. Zona e Semanit ka një fat të madh sepse ka ligatinat të kësaj natyre. Janë ligatinat e Kërnicës, ligatina me një vlerë të jashtëzakonshme. Vlerë e cila lidhet pikërisht me mundësinë e trajtimit tyre, menaxhimi shkencor të tyre, që vlerat tyre të ruhen dhe njëkohësisht të shërbejnë në të veçantë për zhvillimin e turizmit. Ka një turizëm të veçantë që sot quhet turizmi i ligatinave ose turizmi i spektakleve biologjik, sepse aty ka shpend të shumtë dhe ato kur mblidhen bëhen objekt i kuriozitetit të shumë turistëve. Kështu që në këtë mënyrë edhe mund të ruhet vlera, edhe në një kohë mund të gjenerojë të ardhura jo të pakta për zhvillimin e asaj zone. Qartë, do të ndalemi pak më vonë tek impakti. Atëherë zoti Salla keni ndjekur nga afër zonën e Mallakastrës apo jo? A mund të flasim për po? Unë jam mallakastriot, kështu që në bisedë sipër do të shpreh edhe atë kënaqësinë, do të shpreh atë vlerësim për një zonë që për qarkun e Fierit ndoshta është më interesante, për nga ana e peizazhit sepse kemi të bëjmë me një peizazh kodrinor,
një peizazh kodrinor me burime natyrore e nëntoksore, sigurisht të jashtëzakonshme, të vlerësuara relativisht mirë. Mallakastra njihet si ndër krajinat më të qytetëruara të hershme të Ilirisë, kryesisht asaj të jugut. Janë qytetet e Bylisit, të Klosit, të Margëlliqit e të tjera, që tregojnë për një popull që ka ditur të mirë menaxhoj të qeverisë, të përdorë burimet që ka patur. Në monedhat e zbuluara në Bylis, në Nikaja ose në Klos, unë kam patur fatin të punoj disa muaj kur isha student, gjen gjithmonë simbolin e prodhimit të rushit, të verës, prodhimeve të bulmetit, ku Iliria e Jugut e sidomos pjesa e Mallakastrës ka qenë e njohur për tregtinë jashtë trojeve të lire. Në ditët e sotme Mallakastra ka një popullsi relativisht të dëndur, e cila deri në fillimin e vitit 90, sipas ligjit të asaj kohe ishte detyruar të qëndronte në këtë zonë, arriti presionin e jashtëzakonshëm mbi burimet natyrore, sidomos mbi tokën, bimësinë dhe ujrat, tre elementet më kryesor të një mjedisi e të një peizazhi natyror, të lidhura drejt për drejt me jetën dhe aktivitetin e njeriut, të cilët për një periudhë ndoshta më shumë se 100 vjet u shoqëruan me pasoja negative. Toka u degradua, bimësia e dushjeve të pothuajse u zhduk në të gjithë Mallakastrën, ka ngelur sipërfaqe mjaft të kufizuara, edhe shkurret gjatë hapjes së tokave të reja u dëmtuan tej rënd, e përpasoj u dëmtua dhe fauna. Megjithatë, Mallakastra në kuadrin e këtij projekti është parë për ato çka ajo ofron sot. Nuk duhet ta bëjmë çështjen dramatike. Nuk do të themi se Mallakastra është keq përdorur burimet e saj dhe ka humbur gjithçka. Mallakastra unë them se njihet ende pak. Mallakastra ka shumë monumente natyre. Në listën aktuale ka shumë pak. Por projekti jon parashikon që aty nga periudha e mesit të tij, me një takim me specialist, ku do të jenë edhe shumë nga zona e Mallakastrës, parashikojmë që të marrim një listë shumë herë më të madhe se sa ajo aktualja për monumentet natyrës. Veçanërisht Fshatra, Klos, Driza, Hekal, Greshic, Aranitas, Sfir duhet kenë shumë herë më shumë monumente natyrës se ato të sotme. Mallakastra këto burime i ka të gjitha shanset që t'i përdorë, por duhet kërkuar nga të gjithë, pa përjashtim, nga të gjithë moshat, nga të gjithë profesionet, nga të gjithë shtresat shoqërore që ato të njihen. E këtë duhet ta bëjnë studiusit. E në këtë vështrim, në mbështetje dhe të asaj që tha profesor Krejtiu, duhet të themi se janë të pakta bashkit, ose kryetarët e bashkive që mbështesin projekte të tilla. Në këtë rast jam i detyruar të shpreh mirënjohjen dhe unë përsëri për kryetarin e bashkisë Zoti Baftiar, i cili ka pasionin, ka horizontin, ka vizionin, ka dëshirën dhe çdo gjë ec. Në fakt, duket sikur rrugët tuaja janë kryqëzuar, por edhe janë ndarë gjatë kësaj kohe, pra keni zënë pozicione të ndryshme të qarkut. Atëherë, Zoti Doka, juve jeni marrë me zonën e Divjakës, në mos gaboj? Pa i lënë më njanë dhe zonat e tjera, sepse profesori na tha pak më parë që keni qenë dhe bashkë. Patjetër ne kemi parë në kompleks, domethënë funksionojmë si një grup i vetëm dhe kudo kemi qenë bashkërisht dhe i njohim dhe kemi prekur si me të gjithë të zonë. Po, nga që ju pyetët të Divjakën, do ta veçoja Divjakën dhe nuk ka nevojë që mund t'i bëj shumë reklam Divjakës. Divjaka është një ansambël shumë i veçantë natyror, bashkë me paradithash, me lagunën, Karavastaz dhe i gjithë. Duke se ju a keni bërë me hile, sepse unë jam më shumë i turizmit, kështu që vërtet ka një kombinim aty, natyra i ka dhënë gjithçka Divjakës, i ka dhënë pyllin, i ka dhënë lagunën, i ka dhënë detin, i ka dhënë gjitha, domethënë. Dhe nuk është nevoja të zjatem në këtë, sepse pothuajse gjithë shqiptarët e njohin Divjakën dhe e dinë çfarë ofron ajo. Ajo që unë doja të theksoja është, po kalojnë vite, po bëhemi 20 vjet pas tranzicionit dhe duhet bëjmë një bilanc ku jemi me këto zona, çfarë kemi shfrytzuar mirë, çfarë kemi shfrytzuar keq dhe çfarë duhet bërë që këto vërtet janë zonat mirëfillta përveç përdorimeve tjera para gjithashtu turistik, sepse aty është vlera kryesore e këtyre zonave.
Dhe kur krahason Divjakën hecurinë e saj, shef goxha përmirësime, po shef dhe gjëra që mund të bëhen më mirë. Shef tani Divjakën e sot ishim atje, shef që rrugët kanë goxha ndryshim, lokale ka gjithmonë më moderne. Problemi është ai rregullimi i përgjithshëm i territorit dhe një zone turistike me gjithë infrastrukturën e nevojshme. Dhe këtu ka vend shumë për të bërë, që nga mirëmbajtja këtyre zonave, ruajtja e asaj pasurie dhe rregullimi në mënyrë të tillë që ai që vjen turist vi vërtet për të shplodhur dhe jo për të stresuar në zona të tilla. Divjaka, si çdo zonë në Shqipëri, kaloi ato fazat e vështira të mund të një ndërtimi kaotik, të një zhvillimi kaotik turizmit dhe ka ardhur koha që këto gjëra të sistemohen, të rregullohen. Po këtë nuk mund ta bëj një njeri apo një bashki apo një komunë, duhet që i gjithë rrjeti të funksionojë siç duhet. Dhe ajo që ne të paktën arrim të bëjmë nëpërmjet këtij projekti është, ose një nga gjërat kryesore është sensibilizimi i njerëzve për evidentimin e këtyre vlerave, ruajtjen e tyre dhe nxitjen e një zhvillimi më të mirë, të qëndrueshëm në të ardhmen. Ishim sot ke shkolla e mesme e Divjakës dhe vërtet ishte një kënaqësi e madhe kur interesi i nxënësve viti 3, viti 4 i shkollës mesme ishte sa nuk i zinte sava, domethënë. Dhe kjo të kënaq që ata janë të ndërgjegjshëm për vlerat e veçanta që ka Divjaka, që ofron natyra. Këtu është një pikë shumë e rëndësishme, qofse do zhvillohet siç duhet, i takon këtij brezi, sidomos që në radh parë ndryshoi mentaliteti mbi mjedisin, rëndësinë e tij, dhe pastaj ata ta vazhdojnë më tej atë zhvillim dhe në një bazë akoma më të mirë, më të mundshme, më të qëndrueshme për të ardhmen. Kështu që unë them që në këtë pikë projekti ja ka arritur shumë mirë qëllimin. Është hera e dytë që ne ndodhemi në zonën e qarkut, në Fierit, në rrethet Fier, Mallakastër, Lushnjë, dhe në këtë pikë them ne ja kemi arritur, por puna nuk mbaron këtu, siç u tha, ka dhe shumë hapa tjera të rëndësishme. Po, atëherë, profesor, ashtu sikurse ju e preket pak në mënyrë sipërfaqësore, por edhe të gjithë jemi koshient, ka zona shumë të bukura dhe janë deri diku të dëmtuara. A do t'ju duhet punë juve, flasim për projektin konkret, për t'i rindërtuar dhe çfarë, domethënë, si do t'ja arrini nëse flasim për punë konkrete në terren? Unë do të qëndroj përsëri tek zona e Semajt. Ju thatë me drejt që Divjaka ka vlerat, dhe vërtet Divjaka ka vlerat të jashtëzakonshme. Po Divjaka njihet, prandaj edhe kushdo që të pyesë flet Divjaka thotë. Por duhet parë se të zona të tjera. Edhe Semani është pikërisht një zonë e tillë e krahasueshme për nga vlerat me Divjakën. Por në të njëjtën kohë, këto vlerat të jashtëzakonshme, ato ligatina me një bukuri të jashtëzakonshme, me një biodiversitet të jashtëzakonshëm, me ndërthurje të ishujve, që hajtë shumët me sipërfaqet ujore, me sipërfaqet e moçaleve që dhe ato kanë vlerat e tyre, janë të ralla. Ne kemi të regjistruar në listën e Ramsar rreth 70.000 hektar ligatinash, janë që nga liqeni i Shkodrës, janë këto të Divjakës edhe të Shtrenjit. Por ne jemi duke e studiuar që duhet të dalim me propozimin që pikërisht këto ligatinat që kanë shpëtuar për fatin tonë të mirë, pa u bonifikuar të Semanit, të marrin statusin e ligatinave Ramsar. Dhe kjo natyrisht do të shënojë mbështetjen ligjore për të mos u prekur. E thashë që pare që për fat keq aty ka një projekt për lëngëzimin e gazit dhe ndërtimin e ITEC. Ne bashkë me profesor Skanderin, kur bëm vlerësimin e ndikimit të mjedisit të këtij projekti, e theksuam me të madhe që ky impjant dhe ITEC kursësit mos vendosen mbi këto ligatina. Projekti ishte që të vendoseshin pikërisht mbi këto ligatina. Me sa duket teknologjia është e tillë që kërkon ujë për ftohje dhe aspekte të tjera, dhe ata për të kursyer e marrin ujë direkt atje ku mbi ligatinë. Ndërkohë që shumë afër këtyre ligatinave ka tokat të cilat kanë mbetur djerë. Ato dhe kur i shikon kanë ngjyrë të bardhë, sepse vazhdojnë të jenë të kripura. Megjithëse u bën përpjekje mbas bonifikimit të kënetës së kripur të Oxharës, u bën përpjekje, por nuk u arrit që ato të bonifikosh. Dhe banorët edhe pse i kanë marrë ato nuk i punojnë, nuk prodhojnë sepse janë toka të kripura. Dhe propozimi ynë ishte që pikërisht këto të dilnin pikërisht në këto toka të kripura, t'ju ablinin sipas ligjeve që janë në fuqi,
banorët besoj se do ishin të gatshëm të shisin ato që nuk ju vlet, dhe ndërkohë nderuarim një vlerë të jashtëzakonshme që lidhet pikërisht me këto ligatinat. Thashë ajo ligatina, me përmasa jo të vogla, ndodhet midis dy kanaleve të mëdhenj kullues, dy emisarëve të mëdhenj, që ato përveç ujit shojnë dhe shumë materiale tepërndodhëse, në mënyrë të veçantë shojnë hidrokarbure. Ju jeni dëshimtarë këtu në qytetin e Fierit kalon në fakt në shumë raste një lumë nafte se sa një prua i zakonshëm. Dhe gjithë ato përfundojnë pastaj nëpërmjet gërgderdhjes së lumit të Semajit, përfundojnë në det dhe shpërndahen përmjet dallgëve të detit në plazhe dhe natyrisht ato ndotin edhe ligatinat. Por mund të bëhet një projekt për menaxhimin e tyre, natyrisht një projekt që do ishte rezultati i një pune studimore prej një grup studiusish, që duhet kishte patjetër studius të natyrës, studius të florës, të faunës, gjeograf në të, po edhe studius të grupit të shkencave teknike, që të menaxhoheshin në të tillë që ligatinat të shërbenin për pastrimin e këtyre ujrave që shkojnë të ndotura dhe të ndotura derdhen në detin Adriatik, duke e ndotur detin Adriatik një masë jashtëzakonisht të madhe. Pra, atë veti, atë veçori që kanë këto ligatinat për pastruar ujit, mund të shfrytëzoheshe dhe njëkohësisht vlerat tyre të mëdha. Madje në botë ka përvoja të tillë, kur si kanë ligatinat i krijojnë pikërisht për të pastruar ujrat e zeza. Pra, ato dy kanale mund të ishin objekt i trajtimit të tyre për të pastruar pikërisht në këto ligatina. Pastaj ai projekti i madh që do ishte rezultati i një pune komplekse të një grupi të madh studiuesish mund të parashikonte dhe mënyra të veçanta të shfrytëzimit të këtyre ligatinave për qëllime ekonomike, sidomos për shfrytëzimin për qëllime turistike. Kjo natyrisht do t'i rivlerësonte ato, do t'a quanim dhe ne me të drejtë një shans të madh që ne i kemi këto ligatina që shpëtuan dhe nuk u bonifikuan asaj fushatet të jashtëzakonshme që u mor tek ne për të parë të gjitha ligatinat që kishim me shumicë, por tash i kemi shumë pak dhe këto që kemi duhet i ruajmë. Duhet i ruajmë dhe t'i fusim ato që kanë vlera siç votashën në listën e Ramsar, listën e ligatinave Ramsar. Ky do ishte një kontribut i veçantë i këtij projekti për të. Ne mund të bëjmë propozime pastaj sipas ligjit në fuqi, janë organet kompetente, Ministria e Mjedisit, pyetja e administrimit të ujrave, që e miraton propozimin tonë dhe çon në Këshillin e Ministrave, gjithmonë po flas sipas ligjit, që ka të drejtën ligjore për t'i dhënë statusin e ligatinave Ramsar. Natyrisht kjo pastaj përcillet në qendrën e konventës Ramsar dhe me siguri ata do ta miratojnë sepse vlerat janë të tilla, parametrat janë të tilla që i arrin kërkesat që ka kjo konvent për ligatina që i radhiten nga gjithë bota në këtë listë, që thjesht tash ne kemi 70.000 hektar. Problemi tjetër pastaj qëndron sa ne i qëndrojmë besnik rregulla dhe kërkesave që ka konventa Ramsar për t'i mbrojtur këto vlera në funksion të konventës, të ligjeve tona, por dhe të ligjit në kontrat që është konvent. Për këtë ndoshta ka nevojë për të diskutuar në çmë gjatë. Qartë. Atëherë zonjusha Hoxhallari, jam e bindur që sot po na ndjekin shumë teleshikues dhe eksisoj shumë teleshikues nga zonat që ju prekët, që do të thotë kanë interes. Nëse flasim për një impakt te komuniteti, për një ndërgjegjësim të tyre, cili është impakti që do krijohet që dhe qytetari vetë ta nis nga vetja, le të themi, për të ruajtur këtë lloj trashëgimie? Tani, qëllimi i projektit është në radhë të parë të bëjmë dije opinionin publik për ekzistencën e këtyre vlerave. Se nëse nuk i njohim, është e pamundur pastaj që t'i mbrojmë, t'i ruajmë ato dhe të ndërgjegjësojmë pikërisht opinionin publik për të realizuar atë që është edhe qëllimi final i projektit. Mendojmë se duke marrë hapat të tilla të projektit me nxjerrjen e fletpalosjeve, shpërndarjen e tyre, bisedat nëpër shkolla, qoftë edhe me edicione të tilla televizive, apo shpërndarjen e monografive dhe të albumit, ndoshta me promovim po mediatik të këtij eventi në fund, do të arrijmë diçka për të bërë të mundur jo vetëm njohjen, por realisht edhe ndërgjegjësimin e opinionit për mbrojtjen e këtyre vlerave të paçmuara të natyrës
së Fierit. Sepse unë duhet të shtë edhe diçka, u duk si kur Fieri u la qik më një anë dhe Lushnja ka shumë objekte, Mallakastra po ashtu me një territor të larmishëm, qoftë edhe për shkak të relievit. Në fakt, unë e theksova pak edhe në edicionin e kaluar që kjo ka nisur si një mbrojtje diplome dhe edhe vetë profesori që më ka udhëhequr e ka patur pak të vështirë sepse ka dashur të më jap një tezë tjetër në lidhje me një rajon tjetër dhe isha unë ajo që këmbgula që duhet të studionin për Fierin, sepse në të vërtetë në fakt në pamje të parë rreth i Fierit nuk është se të lë përshtypjen në një territori fort të larmishëm për sa i përket numrit të objekteve. Por krahas atyre që janë shpallur tashmë me ligj dhe që kanë marrë statusin e monumentit të natyrës, që në fakt disa prej tyre edhe janë zhdukur, ka edhe shumë vlera të tjera, shumë objekte të cilat nuk janë shpallur, që nuk njihen, nuk e kanë fituar këtë status, që me anë të një projekti të parë, përpara këtij projekti të dytë që ne kemi në rang qarku, kishim një projekt tjetër në rang rrethi, që edhe këtu unë do doja përsëri të falenderoja Bashkinë e Fierit për mbështetjen e jashtëzakonshme që ka dhënë edhe në projektin e parë, dhe nuk këtu flas pa emocione, pa qenë në pozicionin e antarit të Këshillit, po thjesht në pozicionin e një studiuesi modest, studiuesi modest edhe ndoshta edhe u hezitova disi për ta falendëruar Bashkinë duke qenë edhe në këto pozicione, por është vërtet për të falendëruar edhe mbështetja e madhe e kryetarit edhe në projektin e parë dhe derisa kemi arritur në këtë projekt që kemi shtrirë në një territor më të gjerë në qarkun e Fierit. Pjesë e këtij projekti është edhe evidentimi, siç e thënë edhe profesorët, e objekteve të tjera që nuk janë tashmë në listat e trashëgimisë natyrore. Në studimin e parë ne kemi evidentuar edhe 31 objekte që janë të karakterit të hidromonumenteve dhe të biomonumenteve, kryesisht në zonën në territorin e komunës së Semanit apo edhe të Dibofshës, të cilat mendojmë që t'i rishikojmë përsëri edhe në territor më të gjerë në rang qarku, diskutojmë dhe të bëjmë propozimet përkatëse për të listuar objekte të cilat mendojmë se mund të përfitojnë edhe ato këtë status për të futur dhe ato në rrugën e mbrojtjes apo edhe në planifikimet dhe rregullimit, në planet e rregullimit dhe menaxhimit territorit. Qartë, thatë pak më parë edhe profesorët në të vërtetë e kanë falendëruar Bashkinë Fier. Cili është roli i bashkisë për të qenë dhe më transparent me publikun? Pra, bashkia thjesht ka planuar propozimin tuaj të projektit, apo është bashkia ajo që e ka marrë iniciativën dhe ka zgjedhur emra të njohur si të profesorëve tanë të nderuar? Në Bashkinë Fier, siç u thash edhe më parë, janë bërë hapa për të ndërmarrë projekte të tjera, por jo në këtë nivel dhe në këtë rang siç jemi në projektin në fjalë. Patjetër që ka qenë bashkëpunim i të dyja palëve, edhe një përzgjedhje edhe e profesoratit, por ja profesorët ata që japin dhe vënë alarmin për mbrojtjen e këtyre vlerave, sepse jo të gjitha pushtetet vendore janë në dieni për për vlerat që kanë rajone të caktuara, apo jo të gjithë janë dashamirës ndaj projekteve të tilla. Mendimi shkencor patjetër shumë i vlefshëm dhe nëse do të koordinohet me politikat lokale dhe me dashamirësinë e institucioneve lokale, mund të bëjmë projekte të tilla që mund të jenë shumë e vlerë për sidomos në rastin konkret për qarkun e Fierit. Zoti Sala, juve nga që jemi ke bashkia, unë nuk do ta falenderoja kryetarin e bashkisë, do të thosha bravo e qoftë që po bëni punë që duhet ta bëjnë gjithë bashkitë e komunat. Biles duhet zbresi nivel komune dhe mundësisht fshati që këto gjëra vërtet hecin. Pikërisht këtu doja të dilja. Ju keni prekur zona të cilat kanë nevojë dhe për një infrastrukturë rrugore. Sepse kur flasim do evidentojmë, por edhe do prezantojmë veten me këto vlera, nënkuptojmë dhe një rrugë që turistët të mund. Atëherë keni kërkuar dhe ndihmën e njësive të tjera vendore këtu nënkuptoj komunat? Dhe do ju duhet në fakt? Qartë, duhet kuptosh pozicionin tonë, domethënë ne nuk jemi ata që bëjmë kërkesën komunë. Ne mund ta bëjmë një thirrje edhe nga kjo studio, sepse di fare mirë që sot po na ndjekin dhe kryetarët. Ta bëjmë dhe ta bëjmë pa pushim, sepse kjo zonë meriton, si gjithë Shqipëria, po edhe qarku i Fierit i meriton këto investime, sepse gjithë këto vlera që përmendëm duhen vënë në funksionim.
qëllimi jonë, objektivi jonë, mundësia jonë është që ne të evidentojmë këto që thamë dhe të themi që për shfrytëzimin e këtyre nevojitet kjo rrugë, nevojitet ky investim, nevojitet kjo ndërhyrje, këto ne i kemi rekomandime. Më shumë një profesor nuk ka ndorë, domethënë, se sa të japi mendjen e tij se si mund të bëhet më mirë kjo punë. Dhe ata kryetarë bashkisë, komunash apo kushdo qoftë që na ndigjojnë dhe na vlerësojnë, ata do jetë në radhë parë për të mirën e tyre, për mirën e komunitetit, për të mirën e çdo zone, do të zhvillohet dhe këtu nderohen gjithë, domethënë dhe përfitojnë gjithë nga këto investime. Kështu që kështu mund të ecë kjo punë. Unë doja të shtoj diçka, Melinda. Në fakt në këtë projekt janë bërë partner edhe Qarku me SNV-n dhe një nga zërat e projektit që ne kemi menduar që të bashkëpunojmë me Qarkun ka qenë sinjalistika e trashëgimisë natyrore të Qarkut të Fierit, që nuk kupton jo vetëm vendosin e tabelave dhe shigjetave për të shkuar tek monumente, tek objekte në terren, ndoshta edhe për rregullimin e rrugëve që do të jetë pak më e vështirë financiarisht, por nëse do të ketë bashkëpunim edhe nga Qarku mund të realizohet edhe kjo. Profesori, kishte diçka për të shtuar? Po, desha të shënja këtë që ne jemi gjithmonë të gatshëm të japim kontributin tonë në njohjen, vlerësimin dhe evidentimin e problemeve dhe rrezikeve që kanë këto probleme në raste të ndryshme, në esitë të ndryshme të trashëgimisë botërore. Jemi gjithmonë të hapur, të gatshëm të bashkëpunojmë me gjithë ata që duhet na dëgjojnë dhe që i vlerësojnë këto vlera si mundësi për zhvillimin e komunës apo të bashkisë apo në tërësi të rrethit apo të Qarkut. Ne këtë e kemi kërkuar edhe në rrethet tjerë, ku kemi bërë propozime, por jo gjithkund e kemi gjetur. Është rrethi Qarku i tretë që ne gjejmë një mbështetje të tillë. Shpresojmë që kjo të vazhdojë edhe me rrethet e tjera. Në fakt, për sa i përket mungesës së investimeve, kam përshtypjen se zoti Sala e ka ndier më tepër sepse i ka rënë në short zona kodrinore, zona ku zotëria ka lindur. Bashkë me kolegët kemi punuar në shumë zonë të Shqipërisë. Edhe shumë herë më të vështira se Mallakastra. Problemi është ajo që tha dhe profesor Dimitri. Ne ofrojmë dijen, ne ofrojmë përvojën, ne nuk kemi para. Parati ka shteti, parati ka pushteti, parati ka komuniteti, parati ka biznesi. Gjithë puna duhet të përqendruar që ky zhvillim sa është në gjendje, sa e kupton, sa i vlerëson, sa i do, ku e shikon ai të ardhmen e kësaj pasurie natyrore, që ta përdorin në të mirën e të gjithëve. Ajo është e të gjithëve, u përket të gjithëve, duhet ta mbrojnë të gjithë. Në këtë vështrim duhet pranuar se ne shumë herë kemi dështuar. Në botë funksionon koncepti që biznesi, madje edhe individi, shteti po qoftë qendror apo pushteti lokal apo qendror, financojnë projekte të niveleve të ndryshme. Dikush mund të thotë jemi të varfër, s'kemi para. Nuk është të thënë që të filloj një projekt me një shumë të madhe. Projekti fillon dhe me një të vogël, por fillon ama. Se në fund të fundit ka gjithmonë një fillim. Të presim kur të bëhemi me para dhe pastaj të fillojmë nga puna, është e kotë, se ahere do na ikin vlerat, do na prishen monumentet natyrës e plot gjëra tjera. Në këtë vështrim duhet ndërgjegjësim më i gjerë. Po ky ndërgjegjësim duhet shtrit deri edhe në komunitet. Komuniteti vërtet nuk jep parë në dorë për një projekt, po është taksapagues, paguan. Dhe duhet ndërgjegjësohet që nga parët e këtij po bëhet dhe ky emision, po bëhet gjithë ky projekt. Ka paguar dhe i taksën, atje dikush për tokën, dikush për baktin, e të tjera me radhë. Pra, derisa ke paguar, ruajet pasurinë natyrore që ke aty në oborin apo në shpina, në fshatin, në lagjen tënde, sepse është të gjithë dhe është të mirë të gjithëve. Ne shpresojmë në të ardhmen që kjo të ketë arritje, por ndërgjegjësimi ngelet pika më e dobët. Po. Atëherë profesor, për të zbritur më konkretisht në bazë, normalisht më lind pyetja, keni bërë ju një sondazh se çfarë kërkon turisti vendas, qoftë ky apo edhe i huaj, që ju të jepni pak prioritet më tepër se sa zonat e tjera, sepse dua që ti vë theksin më tepër zinxhirit vlerë natyrore apo turistike, turistë dhe të ardhura që i shkojnë këtij komuniteti pastaj. Shqipërisë gradualisht po i rritet shumë potenciali turistik, kërkesa turistike, të themi, qoftë nga turistë vendas, ashtu dhe nga turistë huaj.
Dhe Shqipëria fal asaj vonesës, themi, po ta marrim në thojza, megjithëse e vonuar, ofron disa të veçanta që nuk i afrojnë shumë vende ose i kanë konsumuar tashmë në fushën e turizmit. Po të vini re këto vitet e fundit flitet shumë për turizmin rural ose agroturizmin. Dhe ne kemi po kemi shumë qendra shumë të rëndësishme që vërtet edhe një fshat i vogël, edhe një shtëpi e veçantë apo një komunitet i caktuar ofron diçka që për turistët është shumë tërheqës. Tu duhet bëjmë pak dallimin midis turistëve vendas dhe të huaj. Edhe organizimi turistik duhet i përshtatet kërkesave të tregut turistik. Qofse dominon turisti vendas dhe ai nuk ka atë kulturën turistike siç e ka një huaj, atëherë edhe organizimi turistik e asaj zone duhet të shkojë përshtat këtyre 5-6 gjërave që ka. Dhe qofse vjen një turist i huaj ose zona bëhet më së tepër me objekte turistëve të huaj ose vizitohet turistë huaj, atëherë ka tjera kërkesa që duhet i plotësojë ajo zonë. Marrim konkretisht, qofse do shkojmë në zonën e Divjakës, ne jemi aty, do hyjmë në lagunën e Karvastas. Tjetër kulturë dhe tjetër kërkesa ka një turist i huaj për atë zonë, për atë lagunë, cili do ta shijojë natyrën e saj. Do të shohë dhe atë pelikanin kaçurrel që po na ikën dhe ai, ose ndryshe sillet ai me natyrën. Nuk e shqetëson as pak natyrën, e quhen pjesë të tij dhe ndryshe sillet ndoshta një turist shqiptar që ka qejf të luajë me atë natyrë ose ta përdori shpesh edhe jo si duhet atë natyrë. Tu hyn shumë element që vijnë gradualisht, por e rëndësishme është që kjo të fillojë në rrugë të mbarë dhe të ketë një përkujdesje të gjithanshme, atë që tham nga të gjitha nivelet, në mënyrë që sa më mirë të zhvillohet, sa më mirë të fillohet, sidomos në zonat që akoma janë pa prekura. Unë kam prekur shumë zona, jo vetëm në Bregdet, po kemi këtu parasysh Thetin, kemi parasysh Valbonën, kemi parasysh Voskopojën, Dardhën e tjera, do ishte lista goxha e madhe, dhe po ti shikosh vërtet potencialet janë shumë të mira. Turistët, sidomos të huajt, mbeten mahnitur me natyrën, me mënyrën e jetesës, me shumë elemente. Rëndësishme është mënyra e shpërndësimit të tyre. Po. Shtoj diçka, sipas të tëndave dhe studimet të kryer nga Organizata Botërore e Turizmit, ka një rritje të interesit, shtim të prioritetit të turizmit natyror. Bile, kërkesat gjithmonë dhe më tepër po bëhen më të mëdha në krahasim me turizmin e banjave të diellit dhe të banjave të ujit. Ne kemi, siç tha dhe profesor Dimitri, avantazh të madh. Kemi vend i pazbuluar nga lëvizja turistike. Kemi një natyrë mjaft interesante, tepër të larmishme, nga Bregdeti deri në Alpet e Shqipërisë. Dhe këtë natyrë ne në radhë parë duhet ta ruajmë. Dhe së dytit ja ofrojmë në të gjithë aspektet që e kërkon turisti ujit. Natyrisht kjo do kërkon edhe studime. Po. Që të njiheshe siç duhet kërkesa e turistit tuaj. Dhe mbi këtë bazë, pastaj të bëhet edhe promovimi i vlerave që kemi ne për të thithur të gjitha kategoritë e turistëve që dikush kërkon të shijojë pelikanin, të shikojë pelikanin, do të thënë janë ato llojet e turizmit që quhen spektaklet biologjike. Do të thotë duan shikojnë botën e gjallë. Janë tepër të apasionuar. Ishulli për pelikanit është një mrekulli. Pse të mos ngrihet një pikë vrojtimi atje për ta parë me dylbia me një objekt tjetër nga afër pelikanit. Pelikani të bëj punën e vet, të ngrohë, të lëshoj vezët, të kujdeset për të vegël dhe organizatorët e turizmit, operatorët turistik të ndjerin nga kjo të ardhur. Por ne kemi raste të përshqetësuese. Këtu pak në rreth në Fierit e kam parë, po kemi plazhin e Generalit. Një plazh shumë interesante në Rivierën e Kavajës. Ka marrë emrin plazhi i Generalit, se një general italian vinte 30, vinte me jahtin e tij dhe bënte plazhin pikërisht këtu. Dhe banorët vendas i vënë emrin plazhi i Generalit. Vlera e tij ishte e jashtëzakonshme. Sipërfaqja e tij ishte e vogël, por vlera është e jashtëzakonshme, sepse ishte i virgjër, i paprekur nga njeriu. Ishte, nuk është më. Pikërisht në këto lloj pikërisht kjo na mundon sot. Pra, pikërisht, për këtë desha të teksoja në vijim të asaj të teksoj profesor Dimitri. Aty dilin breshkat e delit, një lloj breshke kareta, një gjallësë e rrezikuar, e shënuar në librin e kuq në shkallën mesetare dhe lëshonte vezët. Dhe në gropën që hapte lëshonte vezët dhe mbas një muaj çelin vezët dhe breshkat e vogla drejtoheshin drejt detit. Ky përbën një eveniment të veçantë,
me vlerat e jashtëzakonshme turistike. Ka një përbojë që thon përboja e Zakynthos, është njëshur në Greqi, apo e Lampedusës në Itali. Përreth plazheve ngrejnë pika mbrojtimi dhe turistët vënë mbrojtojnë se si breshka e detit del nga uji, hap gropën dhe lëshon vezën. Dhe se si pastaj breshkat e vogla drejtohet në det. Dhe natyrisht ky organizim paguhet nga turisti, nga ata që duan. Me këtë ruhen edhe vlerat e plazhit, ruhet breshka që është gjallësë e rrezikuar, dhe njëkohësisht nxirren të ardhurat, gjenerohen të ardhurat e vogla. Ne e kemi kthyer atë, megjithëse në pikërisht për këtë vlerë e shpallë monument natyre. Në 2002 ishte e paprekur. Për këtë vlerë e shpallë monument natyre. Dhe po ta shikosh tashin, 2010 është mbushur me ndërtime, është mbushur me ashtu shezlonje për banjo dielli, aty nuk merr më shumë se 200 metra. Sa do jenë të ardhurat nga ky lloj turizmi, shumë të vogla. Dhe njëkohësisht ne zhdukem një vlerë të jashtëzakonshme të këtij monumenti natyre. Shkelim ligjin, konventin ndërkombëtar të mbrojtjes së breshkës së detit, dhe shkelim ligjin tonë të zonave të mbrojtura. Sipas të cilit monumentet natyrës janë të patjetërsueshme. Të paprekshëm dhe të patjetërsueshme. Ne e zhdukem këtë vlerë. Qartë, është për të ardhur keq. Zoti Sala kishte diçka për të shtuar për sa i përket shijes së turistëve. Jo vetëm për shijen e turistëve, por ta filloj pak këtu ku e la profesor Perikliu për sa i përket ligjeve. Një nga kushtet kryesore që Shqipëria do integrohet në Europë është dhe mjedisi natyror. Europa na do me kulturën e historinë, po na do edhe me një mjedis cilësor. E nëse nuk e kemi këtë mjedis cilësor, bëjmë një minus në këtë rrugë që kemi nisur. Ky mjedis në kuadrin ligjor pothuajse është parafruar me atë europian. Është një arritje pozitive e Shqipërisë në këto 20 vjet. Por kjo arritje ka një tmerr të madhe. Ka mos zbatimin e tij. E nëse u shpall në 2002 plazhi generali dhe plot të tjera si monument natyre për vlerat të jashtëzakonshme që kish, atëherë komuniteti, pushteti vendor dhe ai qendror kanë heshtur të tre dhe ai degradon për një periudhë 8 vjeçare. E këtë do të thotë që këtu duhet vënë theksi. Duhet vënë theksi si nga pushteti, po dhe organizmat e tjera. Ligji është i plot. Për sa përket turistëve, duke respektuar audiencën që ju keni, spektatorin që ju ndjek, është koha që të gjithë duhet kuptojnë se çdo kom, çdo fshat, çdo qytet, çdo krahin ka që ofron të tjerëve. Qofshin këta të krahinave të fqinje, apo të vendeve fqinje, apo më gjerë. Rëndësi ka që ky popull sa diti ruaj, sa diti vlerësoj, sa diti prezantoj dhe sa është në gjendje të tërheqë turistin. Turizmi në botë pothuajse është ngopur tash me qytete, me gradacela. Turistët tash kërkojnë një mjedis natyror sa më pak të prekur nga njeriu. Për fat të mirë Shqipëria e ka. Kjo është pozitive. Turizmi kërkon çfarë fshet toka në brendësi. E në këtë kuptim shpellat ngelen interesi më i jashtëzakonshëm dhe do të jetë ndoshta për gjithë shekullin e 21. Në këtë drejtim qarku Fieri, për fat të mirë, ka disa fshatra që kanë nga këta shkëmbin që ka shpella. Njihen pak. Njihen nuk janë studiuar. Detyra jone si studiues është të studiojmë, të bëjmë vlerat ne të njëjta, po më tej duhet i marri pushteti. Duhet i marri pastaj të mbroj komuniteti, sepse janë këta banor atje që jetojnë dhe duhet i mbrojnë. Është e ardhmja e tyre, këtë duhet ta kuptojnë që të gjithë, sepse nëse do të vejë një turist azëm në Drizar për të parë shpellën e Poçemit, burimet e Poçemit, ky turist do një mjet për të shkuar atje, do paguaj. Ky turizëm do të ushqehet, do haj drekën, do paguaj. Ky turizëm do të pi dhe ujë, do blej ujë, po do blej dhe një qibuka, një keramika, një diçka tjetër që ka bërë ky fshatari, e po e gjitha kjo është e ardhur që e merr ky fshatari. Se turizmi nuk vjet thot urdhër para ti se pash unë ika. Për të gjitha shërbimet dhe këto që ai paguan dhe e mirën e merr
ai banor, ai fshat, ai që ka këto burime natyrore të vlerësuara. Qartë, duke qenë se dhe minutat po shkojnë drejt fundit, zoti Doka, e fa pak më parë profesori dhe është për të ardhur keq, pra keni arritur, ose është arritur të shpallet një monument natyre, ndërkohë nuk është mirë mbajtur, është dëmtuar. Pra, mos ndoshta ekziston ajo frika, le të themi në thonjza dhe për qarkun e Fierit, pra evidentojmë, i shpallim si monumente, por pastaj na ekziston dhe risku tjetër për t'i humbur sërish. Fatkeqësisht kjo frikë ekziston si në tërë Shqipërinë edhe në qarkun e Fierit. Dhe prandaj qëllimi i këtij projekti midis tjera ose kryesori është pikërisht të sensibilizojmë njerëzit opinionin që nga shkollat që thamë më lart që në radh parë t'i ruajmë të vlerat, t'i njohim dhe t'i ruajmë, sepse po na humbën, ato nuk kthehen lehtë. Natyra sa ta jep atë bukuri, atë dhunti natyrore, ta jep një herë dhe nuk ta kthen. Dhe rëndësishme është kjo është kudo në botë, këto janë pasuri që i kalojnë brezave. Domethënë, gjeneratat duhet mendojnë për gjeneratën që vjen. Dhe nëse ne i dëmtojmë ose vazhdojmë të dëmtojmë siç e kemi dëmtuar sot, ne do të lëmë një dëm shumë të madh atyre që do vinë nesër. Kështu që në këtë, po kjo nuk bëhet me një urdhër dhe me një ligj. Atë që u tha që ligjet mund të jenë shumë të mira dhe janë shumë të mira, në të drejtim lexon gjëra shumë të bukura. Rëndësishme është që ta ndjej ai banori i parë që ka kontakt me atë objekt ose monument natyre dhe gradualisht pastaj në instancat që janë përgjegjëse për këtë punë. Sepse turisti nuk vjen ta dëmtoj si turist. Turisti vjen ta shijoj. Dhe nëse ai e gjen gjendje të mirë që ta shijoj, atëherë ajo mbetet. Nëse ai do ta gjejë gjendje pa dëshirueshme, ai nuk të vjen më dhe gradualisht ajo degradon pastaj si vlerë qoftë natyrore, qoftë kulturore dhe tu është shumë e rëndësishme. Nëse mund ta konkretizoj idenë e profesorit Dimitrit. Po marr rastin e shpellave karstike. Është fat që Mallakasa ka disa nga të tilla. Ne kemi evidentuar, natyrisht nuk janë eksploruar plotësisht, janë vënë në mbrojtje të ligjit. Janë shpallur monumente natyre. Shndodh lëvizjen për lokalet. Shumë nga prej lokaleve janë të zbukuruara me stalaktite dhe stalagmitet e shkputura për shpella. Nëse pritet një pemë, ne kemi drejt të bërtasim. Por ajo pemë nëse investojmë, e mbjellim prapë. Rritet prapë ajo. Po të këpusim një lule të shpellës, një stalaktit apo një stalagmit, ne duhet të ulërim. Ne vërtet duhet të ulërim se ajo do mira vjet që të bëhet. Një shpellë po i këpute stalaktitet dhe stalagmitet, atë ke kthyer një zgabër pa vlerë. Ndërkohë, shpellat sot përprejnë objektet natyrore, monument natyrë më të vizitueshëm. Ato kthehen, nëse ruhen, menaxhohen, promovohen si muze të vizitueshëm, kthehen në generator shumë fuqishëm të ardhurash. Ka pas fshatra të humbur, pranë tyre janë zbuluar shpella, janë vënë në shërbim turizmit dhe janë kthyer në qytete turistike. Vetëm e vetëm në funksion të shpellës. Vlerave dhe mundësive që ka krijuar shpella me lëvizjen e fuqishme turistike për vizitat e tyre. Pra janë vlera që ne kemi dhe duhet që bëjmë pamundur. Duhet bëjmë pamundur t'i ruajmë, sepse nëse jemi të zotët ne, do vinë ata nesër pasensës, fëmijët tanë, brezat do vinë dhe gjithë mundësinë për t'i vënë në shërbim. Po ama nuk mund të vënë në shërbim një zgavër bosh, në cilën ne kemi këputur stalaktitet dhe stalagmitet. Po. Sepse ajo do ketë vlerë sy njeriu atje. S'ka çfarë shikoj. Qartë. Atëherë profesor Sala e mbyllim me ju këtë bashkëbisedim të sotëm. Paralel me projektin tuaj, do doja ta vinim theksin atje, sikur se e tham pak më parë, tek brezat që vinë pas nesh. A mendoni se duhet ketë një përgjegjësi më të madhe tek mësuesët e gjeografisë në rastin konkret, pra duhet jenë ata të parët që duhet të hedhin shtyllat forta për ta kaluar nga njëra gjenerat në tjetrën këtë vlerë? Ka një koncept që tashmë quhet i kaluar. Për shumë kohë në botë ekzistoi koncepti se detyra për ta mbrojtur mjedisin ose për të edukuar njerëzit në drejtim të mjedisit i ngele shkollës. Koncepti ka shumë vite që është lënë. Mjedisi mbrohet nga të gjithë, pa përjashtim, pavarësisht se çfarë profili kanë, kujt shkencë i përkasin, pavarësisht se ç'mosh kanë, dhe edukimi mjedisor fillon kur lind dhe mbyllet kur vdes. Ky është parimi i bazë.
Në këtë drejtim, secili brez ka për detyrë që ato që i ofron natyra ku ai jeton, punon, t'i përdorë në dobi të zhvillimit vet. Në këtë kuptim duhet të dalim jashtë konceptit që të ndalojmë zhvillimin se na prishet mjedisi. Atëre, kur ky mjedis na plotson nevojat dhe kërkesat tona jetësore, na duhet dhe industria, sepse nuk mund të rrim më në epokën e gurit apo të bronzit e të tjera me radhë. Por ky zhvillim kërkohet që të jetë sa më miqësor me natyrën. Ta zhvillojmë edhe industrinë e naftës, edhe atë të metalurgjisë, edhe industri të tjera ushqimore, por duke respektuar norma, standarde që nuk na prishin mjedisin, nuk na prishin në fundit shëndetin dhe cilësinë e shëndetit tonë. E në këtë drejtim çdo brez ka detyrë që t'i përdor këto pasuri, po ka një detyrë më të madhe që edhe t'i mbrojë. Sepse brezat që të vinë do të kenë më shumë kërkesa ndaj mjedisit, ndaj natyrës, do të kenë më shumë nevoja, do të kenë një jetë më cilësore se e jona, atëherë duhen dhe burimet natyrore që ti përdorin. Nëse ne i keq përdorim, i ndotim, i dëmtojmë, i shkatërrojmë, atëherë u bëjmë dëm fëmijëve, nipërve, estërnipëve që do të vinë pas nesh. Në këtë kuptim, kthejmë te pyetja juaj, pra, mësuesi i gjeografisë duhet të jetë iniciatori, ose ta ketë për privilegj që është në krye të kësaj pune. Por nuk duhet të qëndrojnë lart mësuesët e tjerë. Më pranë do të jetë ai biologjisë, do të jetë ai gjeologjisë, ai fizikës, sepse janë këto shkenca natyrore mjedisore, por që të gjithë, siç e thash, kanë për detyrë të punojnë për mbrojtjen dhe për edukimin e mjedisit. Pra kjo ide duhet mbrojtur qysh në lindjen e fëmijës. Mirë, atëherë s'më mbetet gjë tjetër veçse t'ju falenderoj për mendimet që na dhat këtu në studio, por edhe për punën e palodhur që po bëni, sepse jam e bindur që të gjitha këto do i kthehen një ditë komunitetit të Qarkut Fierit. Faleminderit. Faleminderit. Shikues të nderuar, ishte gjithçka e përgatitur për këtë mbrëmje të sotme. Ju falenderoj për vëmendjen tuaj. Bashkë mirëpafshim. Për ne, fjallë dashuri, si u thari zotën i ka ule, i ke djesë saraj u bëllune. Qelli është i kthjellët si një sy fëmije, toka rrit për ne, fjallë dashurie. E ku ka më bukur se kjo tokë e lartë, djeli na përpem më si folere zjartë, moshën e rinis pije tona dhe,